përmirësohet situata e furnizimit me ujë të pishëm në kryeqytet. Sipas Bashkisë së Tiranës, që në orët e para të mëngjesit parametrat në ujëmbledhjen e Bovillës janë përmirësuar dukshëm, duke sjellë rënje të madhe në nivelin të turbullirës së shkarkuar nga rreshjet. Edhe pse gjatë natës rreshjet e shiut kanë qenë të shumta, punonjësit e ujësjellës kanalizimeve kanë bërë të mundur rregullimin e tubacionit kryesor të burimit të shënmërisë, i cili ishte dëmtuar si pasojë rreshtjeve të dheut. Ky tubacion furnizon pjesën lindore të qytetit. Bashkia ka siguruar banorët se situata është nën kontroll dhe ka garantuar furnizim me ujë të pishëm të gjitha zonave të Tiranës. Liçeni i Bovillës furnizohet nga ujëra me rrjedhje natyrale sipërfaqësore dhe si pasojë rreshjeve të dendura të ditëve të fundit u shkaktua turbullir në këtë liçen.